ka qenë vërtet për të shënuar dhe Ambasadorja e SBA-s Yuri Kim në konferencën Marrëdhëniet Shqiptaro-Amerikane gjatë shekullit të 20 e ka vënë theksin nga situata e krijuar në periudhën e regjimit e Enver Hoxhës e deri në bashkëpunimin e fortë në vitet e demokracisë. E për këtë ajo dha një mesazh të veçantë. Marrëdhënia midis amerikanëve dhe shqiptarëve, midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë është me vërtet diçka e veçantë. Kim nënvizoi se vitin 1991 solli një fillim të ri të marrëdhënieve që mbeten të forta, por ajo theksoi se tashmë jemi në një pikë vendimtare. Regjimi Hoxhës mbylli vendin dhe u përpoq të helmonte misin mes shqiptarëve dhe amerikanëve. Ishte për një mend një kohë e errët, por populli shqiptar nuk haroi kurrë se kishte një mik shumë larg, dhe populli amerikan nuk haroi kurrë që ne kishim një mik këtu. Dhe jemi këtu në një pikë ku është koha sërish për të marrë një vendim për të ardhmen e Shqipërisë, për të thënë sërish që ne jemi me ju dhe ju jeni me ne, për të thënë që demokracia funksionon. Nga ana e tij, një nga njohësit më të mirë të çështjeve të Ballkanit, Janus Bugajevski, nënvizoi se kanë qenë pikërisht polarizimi i fortë mes dy partive kryesore, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, që kanë penguar zhvillimin e vendit. Në 25 vitet e fundit, dy faktor kryesor në politikën shqiptare kanë shkaktuar shqetësim në Washington. Pikë së pari, polarizimi i fortë i partive demokratike dhe socialiste, ka shpeshherë ka ndaluar konsensusin kombëtar, ka penguar zhvillimet pozitive politike, ka patur bojkotim të parlamentit dhe kjo ka çuar në vonesën e antarësimit të Shqipërisë në institucionet europiane. Se ka patur korrupsion zyrtar dhe partit janë përpjekur që të ushtrojnë patronazh në institucionet publike. Zemra e konfliktit është qendja e papërcaktuar e Serbisë. Konferenca për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane u organizua nga Instituti i Studimeve Politike dhe Ambasada Amerikane në Tiranë